Mirë, do të qëndrojmë sërish tek ekipi kombëtar i cili po përgatitet në Austri për miqësoren e dytë me Azerbajxhanin, e cila do të zhvillohet në datë 7 në Hungari. Për diskutuar më tepër për këtë sfidë, do të zhvillojmë intervistë me gazetarin e Supersportit Elvis Regjën. Elvis, përshëndetje. Përshëndetje Drilon. Atmosfera është e zjarrt në ekipin kombëtar pas fitores, atmosfera, entuziazëm, vinë finalet e Europianit, kundërshtari i madh si Italia në premier. Si ke parë të gjithë të përgatitje? Shikon, në përgjithësi ne jemi, po themi, një kombë që na kap entuziazmi, shumë shpejt, duke qenë se edhe nuk është se kemi përjetuar të tilla emocione, të tilla evente. Dhe sigurisht vetëm pjesëmarrja në Europian na sjell një lloj entuziazmi. Pastaj kur mendon që përballë do të kemi një nga skuadrat për cilën më shumë se 35% e shqiptarëve bëjnë tifozlik, siç është Italia apo Spanja dhe Kroacia, atëherë ka akoma më shumë entuziazëm dhe akoma më shumë dëshirë, jo vetëm për ta parë, për të qenë ndoshta në stadium, por edhe për të ndërruar për një rezultat pozitiv. Elvis, ju keni përgatitur edhe një dokumentar për rrugtimin e ekipit kombëtar në këto kualifikuese. Çfarë ke arritur të kuptosh nga ndjesitë e futbollistëve, si janë aspiratat e tyre? Shiko, që nga dita e parë, kur Silvinho ka ardhur në Tiranë për të marrë drejtimin e skuadrës, kemi qenë pranë me idenë për të realizuar këtë dokumentar. Që nga dita e parë, deri, mund të themi, kemi punuar deri në fundin e muajit maj, në cilin është bërë gati dhe lançimi i dokumentarit. Ajo që është vënë re që në ditët e para ka qenë besimi që trajneri kishte tek ky grup, por dhe besimi që grupi mori u kthye në një forcë shumë të madhe për të vazhduar më përpara. Kanë besuar gjithmonë që nuk kemi një skuadër yesh, por kemi një skuadër të bashkuar dhe ky ka qenë çelësi i suksesit. Pavarësisht se unë mendoj personalisht ne kemi lojtar yje, nuk është se kemi lojtar të cilët janë më poshtë se sa një pjesë shumë e madhe e lojtarëve që janë sot në European, të ekipeve të tjera. Cili është ai ylli që shndrit më shumë se të tjerët sipas jush? Kam diskutime që lojtari i cili për momentin është po themi më i miri në këtë grup dhe që pritet të jetë për 10 vitet e ardhshme është Armando Broja, lojtari i cili luan në Premier League me Chelsea-n, dhe sigurisht edhe për cilësitë që ai ka treguar në të paktën përpara këtyre eliminatorëve, pasi fatkeqësisht në këto eliminatore nuk ka qenë pjesë e këtij grupi. Duke parë kundërshtarët që kemi përballë në fazën e grupeve, si i pret, çfarë mendon, do të kemi befasi në këtë European, do të marrim pikë përballë Italisë, ka shumë optimizëm? Shiko, atëre, ajo që unë shoh, që kam parë edhe në intervistat që ne kemi bërë, që kam parë gjatë gjithë kësaj periudhe në kombëtar, është fakti që lojtarët kanë një bindje që do të vazhdojnë më tej. Gjitha unë kemi qenë afër prej vitesh me futbolin, me kombëtarën, dhe ne e dimë që në përgjithësi gjithmonë tek skuadra kombëtare ka ekzistuar ky lloj optimizmi, por sot nuk është një optimizëm i bazuar vetëm tek dëshira, por edhe tek cilësia, tek lojtarët që ne kemi. Ne përmendëm Brojën, por ne kemi Berishën që luan Serie A, që do të ndeshet me lojtarët Serie A. Ne kemi Gjimshidin që është kapiteni i Skamakës që do tjetë kundërshtari i tij. Ne kemi Hysajn që luan me Lacion. Kemi Ismailin që luan tek Empoli. Kemi Aslanin që luan me Barelën. Kemi Nedim Bajramin. Pra ne kemi një skuadrë e cila luan lojtarët e saj, luan si të barabartë me kundërshtarët. Sigurisht që ka ekipe, si që Spanja, që bën diferencen në cilësi e diçka më lartë, apo dhe Kroacia, por kjo nuk i ka penguar kursësit, pak edhe në bisedat, qoftë në intervistat, por qoftë në bisedat personale që ne kemi patur me lojtarët, që t'i bëjnë lojtarët të ndrojnë se në të Evropian nuk shkojnë për turizëm. Madje në fundin e dokumentarit, duke qenë se ne ndam rrugtimin që nga nisja, që nga prezantimi i Silvinhos deri tek ëndra e verës, mund themi, në këtë Evropian të Gjermanisë, ajo që është vënë re është ka qenë pikërisht një mesazh i përbashkët që ne nuk do të shkojmë për turizëm.
madje më lartë se dje Broja ka dhënë një intervistë për mediat britanike, teksa ka theksuar që ne do t'rregojmë se sa vlejmë në European. Kemi shkuar si parë të grupit, ndryshe nga 2016-a, ku ne shkuam të ndihmuar dhe nga rrethanat. Kësaj radhe ishim, po themi, më kompetitiv e merituam plotësisht me atë që kemi treguar. Mirë, Elvis, flasim edhe pak për merkaton dhe atë se çfarë po prodhon për kampionatin shqiptar ky sesion i dritares së transferimit. Shumë oferta për ndrecën edhe nga Ukraina, ndërkohë Vllaznia përforcohet me Deliun dhe futbollistë të rëndësishëm të kampionatit, por pritet ketë lëvizje edhe tek Tirana, me mediat që raportojnë se është shumë afër zyrtarëzimit të trajnerit Bledi Shkëmbi. Elvis, si i ke parë këto lëvizje? Nisi nga këtë fundit, në bazë të informacioneve që ne kemi, Bledi Shkëmbi është zyrtarisht trajneri i Tiranës dhe sigurisht ekipi i ri do të ndërtohet në bazë të një projekti që Shkëmbi bashkë me drejtorin e ri sportiv kanë në mendje në këtë dy vjeçar mund të themi të kontratës së tij. Në një situatë të tillë kam përshtypjen që Tiranës i duhet një shkundje, i duhet një lëvizje. Sezonin e kaluar ndërtoi një skuadër të bazuar në emra të rëndësishëm të futbollit shqiptar, kampionatit shqiptar, por nuk rezultoi i suksesshëm, edhe pse u arrit, mund të themi, një objektiv minimal, siç është pjesëmarrja në Conference League, edhe pse kjo pas faktit që Skënderbeu është tashmë e dënuar dhe nuk mund të luajë. Ndërkohë që tek skuadra e Ignatias nuk më bën përshtypje fakti që Ndreca ka një ofertë, pasi jo vetëm Ndreca, por Egnatia ka disa lojtarë shumë të mirë, cilët janë gati për të bërë atë hapin drejt një kampionati ndoshta më të fortë se sa kategoria superiore. Është një tregus i mirë për kampionatin shqiptar, fakti që lojtarët tanë ende kërkohen dhe që ka cilësi për të quar pra në kampionate më të forta. Mendoj që Ndreca duhet të kishte bërë një lëvizje të tillë kohë më parë, por me sa duket momenti kur fiton trofeun konfirmon dhe njëherë që je gati për të bërë këtë hap të madh përpara. E qartë, mirë, Elvis Reza, ishte kënaqësi të kemi në Sport Focus. Kënaqësi ime. Mirë, miq të Sport Focus, kemi mbritur në fund të emisionit për sot. Tani është momenti për të falendëruar edhe sponsorin e emisionit, birrën Superbok. Superbok është një emër i njohur në të gjithë botën, tashmë në shtëpitë e çdo shqiptari. Jeto super me Superbok. Tu kemi mbritur në fund të emisionit për sot, duke falenderuar për vëmendjen, bashkë, mirupafshim.